Kjo sasi antifrizi, bashkë me copa të vogla ushqimi për brenda, u vendos nga dikush në parkun e qytetit me një qëllim, asgjësimin e qenve e ndacak që silen këndej pari. Tre prej kafshëve nuk duruan pa e provuar atë që ju ofrua, përpasoi ngardhën. Rastin e fundit e pa nga afër një banore që jeton këtu dhe e cila i ushqen dhe kujdeset shpesh për qend. Qeni ka dal jashtë, ndoshta me kërku ndihmë dhe ka vdekur në rrugë, do të thënë trotuar aty. Ka qenë me shkum goj, me gjak, me jashtëqitje, do të thënë një gjendje të merruese. Një dëshmitar i cili ka qenë duke kalu ka treguar që ka vujt shumë, ka bërtit. Policia u ftua dhe hetimet për rastin nisën më një herë. Dhe hapi dyshon se këtë e bëri dikush nga banorët që edhe më pare kishin kritikuar atë, pse po kujdeset për qente ndacak këtu te parku i qytetit në Prishtinë. Pse pi ushqeni, pse pi joshni, këta duhet mi vra, do të thotë vazhdimisht ka pas, kom pas edhe thirrje, ma kanë thirrë policinë. Në Fondacionin për të drejtat e kafshëve thonë se ky rast është dështim i shtetit në mbrojtjen e qenve ndacak. Po ashtu këtu thonë se do të ishte mirë që të ketë një regjistër të qenve me pronar, gjë kjo që do të ndihmonte shumë. Krijohet një databazë përgjithshme, do të thonë, qasme prej institucioneve relevante, të se cilit qenë edhe dhonave të ati qenit, kush është frenari ati qenit, pasta ju vendosit edhe mikroqipi qenve që edhe në rast humbjes apo të braktisjes me ditë për e ardhën e që ati qenit, për i kujt ka ardhë. Autoritetet thanë se mostrat e lëndës toksike që u gjetën në vendin e ngjarjes u morën për tu analizuar.